Mirë se vini si çdo ditë në shtëpinë tonë në këtë ditë speciale. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Gjithmonë edhe më interesante bëhet sfida e ambisave. Gjithmonë edhe më bukur duke qenë se të shumta janë kërkesat për të marrë pjesë në emisionin tonë. Sonte kemi dy zonja tepër speciale, njëra e cila ka ardhur postaçërisht nga Italia, e cila quhet Jolanda, dhe nga ana tjetër kemi Gonxhen nga Elbasani, nga Shkodra. Më fal, por që jeton në Tiranë. Ndërkohë Jolanda është me origjinë nga Elbasani apo jo? Po. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Më bëhet qefi për programin dhe më bëhet qefi që më keni ftuar. Faleminderit shumë që erdhët, morë rrugën deri në Shqipëri për të ardhur për të bërë pjesë e emisionit tonë. Gjithashtu edhe për ty, Gonxhe. Faleminderit shumë. Këtë emision ka qenë bukur, sidomos për ne ambisat. Që e ndjekën për ditë. Sa herë që është kërasti, këtë në gatime dhe në pëlqenë shumë të ma. Jam e sigur se sot do të cilni shije krejt tjetër në studion tonë me recetat tipike të familjeve tuaj dhe recetat të suksesit. Sfida e ditës sotme do të ndahet mes jush dhe sigurisht dhurata është kjo shport me produktet të Teutës. Ju besoj i përdorni produktet të Teutës, orizin, fasulen dhe të gjithë gamën e gjërën që ne e kemi çdo ditë në emisionin në shtëpinë tonë. Sfida në fakt ka qenë tepër interesante, duke qenë se Jolanda jeton në Itali, pavarësisht se është nga Elbasani, ajo ka marrë një lloj kulture italiane tashmë dhe di të gatuaj shumë mirë produktet dhe receta italiane. Megjithatë, nga krahu tjetër kemi një miks të përzierë traditë këtu mes Shkodrës edhe Tiranës, kështu që nuk ka përcjellje lehtë as për njërin as për tjetrin. Megjithatë, shpejt e shpejt, çfarë keni zgjedhur të gatuani sot, Jolanda? Sot do bëjmë një pastë të freskët me gamberi, me zukine. Atëherë pra, me kungull dhe karkaleza. Sot do kemi edhe përkthim gjatë kohës, duke qenë se për Jolandën është vështirë ndonjëherë e përzinë italianisht. Se gjuhën e kuzhinës se ka në Itali. Dhe ne i marrim vesh më mirë kështu, se ne kur shkojmë porosisim restorant, themi ke gamberi, ke kështu, ke ashtu, ke precemol, jo, jemi pa kështu. Megjithatë, Gonxhe, ti çfarë do gatuash? Unë do me lëpa patigjana të mbushur me djath. Ah, ka lezet gjua shi me patullxhan të mbushur me djath, Edhe haxhimakulle. Haxhimakulle. Haxhimakulle, çfarë është haxhimakulle? Është gurabije? Është gurabije përpunu me super sfidë. Do ta provoj. Super. Bukur. Me këtë fillojmë parë në një. Fillojmë me Jolandën dhe realizojmë fillimisht një ëmbëlsirë të mirë që mund t'i përshtatet edhe mëngjesit, edhe drekës, edhe darkës. Më pas do bëjmë një pasta të freskët të shpejt për t'u servirur nga duart e Arta të Florit, se me Florin do ta gatuash. Patjetër. Shkojmë me Gonxhen dhe ikim bashkë. Hajde pas së fat. Mirë se erdhët. Jemi në këndin e kuzhinës me Jolandën. Edhe njëherë përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin në shtëpinë tonë. Do të realizojmë një kek me moll të shishëm. Duhen disa minuta për të pjekur në furrë, kështu që e bëjmë gati dhe më pas me Florin do të gatuash një pasta. Për të realizuar këtë kek kemi përzgjedhur përbërësit që janë molla, sheqeri, veza, fryrësi, gjalpi, por e veçanta e recetës tënde se në përmbajtje do të ketë edhe pak krip, edhe pak piper të kuq, edhe pak kanel. Ndërkohë që kemi edhe miellin. Nisim nga puna dhe realizojmë recetën me Jolandën. Fillojmë? Do të fillojmë. Gati. Gati. Fillim do marrim mollët. Mollët e lara, zakonisht, po, të pastra, të qëruara. Po. Të të ndihmoj unë tani me mollët. Dhe me pjesën tjetër, edhe pjesa tjetër pastaj do shtrydhim langun e limonit dhe do t'i përzim. Bukur. Ja. Këtë japim një çik shije, jo trop, jo shumë tamël. Po, të ketë atë pak majoshe, të jetë pak më e tharë. Okej, okay. Nisim qyrojmë mollët. Është një moment shumë i bukur ky i bërjes së kekut me moll në shtëpinë tonë. Ja. Të duhet një stik tjetër, merre këtë timen që ta kesh më të lehtë. Mollët gjithashtu janë të pastat po, e qyruara. Po, janë të lara, i kemi larë mollët. Okej. Okay. Tashi filloj me përgatitjen. Filloj me përgatitjen. Ndërkohë që për brumin, ke dhe syze tu, nëse të duen, mund t'i vendosësh. Dhe për brumin, e ke, ku tani, mollët duhet jenë në sasi. I qërojmë tashi, i vendosim fetina në pjatë, pa. Aty pasaj do shtrydhim langun e limonit. Dhe do t'na bëhet. Po pak sheqer. Edhe i lem nga 10 minuta të marrë një qikëshin e njëna tjetërës, molla me limonin. Tani pik të fort, Jolanda, ti në kuzhinë, qëfar ke? Pjatat e kripura apo ato të ëmbla? Më shumë kam pastën e freskët, dhe me thanë që kam një qikë pik të dopët. Sepse për neve ati që jetojmë, pasta është pjata e parë. Po, dhe çdo ditë është pjatë e parë?
pasëndeve kimit përdiqme. Si nuk shëndosheni? Nuk shëndoshim sepse është aty truku kur që e hanet e loj pasët freskët të bërë nga dora e njëri. Kur e bënd të freskët, po. Edhe aty është. Pasaj unë përdor shumë pak ingredientit të fjeshta, verdurat përdor më shumë. Në me thënë, jesh i lëqe, le ta themi, ose perime. Edhe aty është. I gjithë sekreti. I sekreti është ke pasta, thjesht, edhe amore që ti ke për gatimin. Dhe dashuria, pa tjetër, për gatimin që ti e bën me shumë dashuri, sidomos për familjarët e tu. Për familjen, bravo. Sepse ke dy djem, njëri më i mirë se tjetri, të cilët... Francesco e Davide. Të cilët po e ndjekin mamën e vetë në studio, janë aty me syze, shumë simpatik. Pas pak do t'ju fokusoj kamera, doni të dilni në televizor, apo jo? Pa, më pjeqirë. Mirë, do t'i shojmë dhe djemë të Jola. Komplimiti për transmisionin, një transmision shumë i bukur, unë e ndjek, dhe më bëtë qefi shumë, që sidomos dhe që flitet për guzhinën, guzhina është diçka një artë, që lindë, sidomos, në gratë, për shemë në nana tona, mundohë me atë që sa kemi mundësi të gatujmë të bajmë për afeti dhe amore për familjen. Po, ndërkoj që kam përshtypje e një këto emisionet e kuzhinës janë gjithmonë shumë të dashura, apo emisionet që kanë të bëjnë me sendet që i përkasin shtëpis, me informacionet të ndryshme utilitare, janë shumë të dashur në momentin që i kënë në sfond gjatë paradites të kësa po gatuan, apo po shion një kafe, apo po bën punët e shtëpis, besoj që të jep një ndjesi një aromë shtëpije. Po, unë kam pjesën time, do më thanë, guzhina është gja më kryesore që mu përqesh shumë, mundohem me ato që kam në shpi, jo si du të bëj receta të veçanta, por më pëlqen të hap frigoriferin dhe të krijoj recetën me mundësi që kam aty. Nuk është që neve të krijojmë, të blejmë recetat në përgjësi gjithë një personat, nuk është e familjet, nuk është e kanë shumë të... Pra duhet të bësh të jesh praktike në kuzhinë, qëfar të kesh në frigorifer, të gatuash... Aty të kryosh recetën të atë. Të mos dalësh enkas nga shtëpia e të shpenzosh shumë, aty duket se sa një koqire je, sa vërtet zonjë shtëpia dhe anvis je, të kryosh. Dhe ju duhet të kryonin me thënë të drejtën tre vakte në ditë. Tre vakte, kur unë... Dhe jo gjithmonë je në kreativitet. Unë më pëlqenë, dhe mundom t'i fusë, si në Facebook, Instagram, më shkrojnë, më thëjnë, ma... I hanë, i banë, po, i hanë, i bajë, sepse unë nuk është bajë shumë, bajë ajsa persona kemi, edhe... Shumë mirë i bënë të freskëta. Tani, më thej që të duhet lëngu i limonit, të këpjesa e... Ta shi hedhim lëngu në limonit. Ja, ku i kemi dhe lëngu e limonit. Gati, e hedhim... I hedhim i qikë dy goqe... Qëfar që duhet tjetër? Specin djegës, pak sa bukur. Do t'i hedhim pak... Por t'i danë në poko pikante, dhe më thanë. Sepse kaneli me specin djegës si spozën në dine. Më pëlqen kjo ide që sa po na dhe, ndërkoj që edhe lëngu i limonit nuk i lë të nxjen. Po, limon për oksigjin. Po, ja. Të të hefë sërish lëngë limoni, apo është mjaftueshëm? Po, ko dhe hedhim pak lëkurën e limonit. Po. Du të agrim. Kemi edhe lëkur limoni, edhe lëkur portokalli, si pas dëshirës. Limonit, du të agrim. E edhe lëkur lajmit, me duke qënë se lëngu... Limonin e kemi të pasër biologik, që e përdorim për... që t'i përdorim lëkurën. Në thanë limonit, e përdorim të gjithë si lëkurën dhe sugën. Edhe pak. Parfumat e bonisë. Shumë e mirë. Pra, aroma është fantastike. Sa vite e ke qëndruar në Itali? Qënë në vitin 92. 1992 shimë, unë mora rrugën e migrimit. Pëse vendose të kthehesh? Nuk jam kthyr. Nuk e kthyr? A, ke ardhur e në kasë për emisionin në shtëpin ton. Unë kam ardhur kasile për emisionin në ju. E tha edhe Flori, po. Dhe më thamë, kam tjetë tjetër emision jashtë. Edhe nuk mundësia, sepse është qikë. Për, për pëlqenë.
Erdha kasti, a post. Shumë faleminderit. Tani, do të hedhim edhe pak piper të kuq. Ky është një nga sekretet e kësaj recete, kombinimi i piperit të kuq, piperit pluhur, me kanelën. Po. Kaq? Po. Me bistin e lugës. Praktike. Po, praktike në kuzhinë. Në rregull. Kemi Elonise. E përsin pak. Pak. Dhe që kjo ta shitaruj qik saponeve, shieneve, duhet ta mbulojmë qik. Pa tjetër, e mbulojmë unë tani. Dhe kemi në regull. E vendosim. I hodha edhe kanel në sipërfaqe dhe nisim me pjesën tjetër, do të bëjmë brumin. Brumi është i thjesht i shpejt për të bërë. Dhe ndërkohë për brumin, Jolanda, do të na duhet shiqer, vez, fryrës, pak krip, gjalpi, qumësht edhe miell. Bukur. Mbulojmë edhe mollët, që i kemi shumë të mira këtu, me lëngë limoni, me pak kanel dhe pak... Shqeqer. Edhe shqeqer do t'i hedhim, do t'i hedhim dhe pak shqeqer të bardha, apo shqeqer kaf? E shqeqeri kuq i mirë është, sepse pos në mungesë në shqeqerit kuq, mund t'i hedhim dhe bardha. E kemi dhe shqeqerin, e kuq i hedhim pak të bardha. E bajmë, dhe më thanë, si që do... Populli. Si që do shtëpia, që të shiohet ashtu si që duhet. Nëse bëjmë një ëmbëlsirë, e bëjmë të vërtet atë, ashtu si që është me shiqerin e barë që shkon shumë, edhe të hamë sa më rrallë. Ta vendosë me kapak edhe nisim të realizojmë kështu brumin. Këte e lem... Të pushoj pak, të marë edhe të japë aromën. Të marë qikë shien e vetë, dhe më thamë, si që i futëm rena kanelin, langun e limoni, shiqerin. Edhe pak specidigës. Sa të marri shien molla, i lejmë ma parte, e poj, ta shido pregatisim langon e limonit, e shtrydhim, limonin e shfrytëzum, është biologjik, e shfrytëzum si lëkurën, edhe langon. E lëngshme, bukur. Limoni është një frut shumë e mirë, vitamina C. Duhet gjithmonë. Mund të përdoret si në krypsinë edhe në shqeqer, është diçka e veçantë. Tani, kemi miellin, i cili do të na duhet për kekun. Kek me mollë, i thjesht, dhe është një kek i cili shoqëron kafe, kapuçinën para ditë, mbas dite, edhe për fëmijët veçanërisht. Po, tani, në fillim... Po, po, nisim nga puna. Në fillim të ashtë do marim vezët. Po. Vezët du t'i kemi t'lara. Pa tjetër. Të pastra. Të pastra. Të sigurojemi që i kemi ashtu si që duhet. Sepse do t'i kapi me dorë dhe... I kemi larë njerë, po s'ka problemi. I larë në serisht për siguri. Për siguri. Për siguri. Jo, për siguri, po. Vezën do të ahedim të plotë. Ta shi marim vezën. Zakonisht, në para së me... E hedhë në pjatë. E hedhë në pjatë për sigurin e logoshkeve që mos të bimë. Ashtu e bënë edhe mami im në shtëpi, ashtu e bënë të gjitha në visat. Zakonisht... Edhe e she. E shikoj, sepse... është diçka që... Tjeshtë ma e sigur kërë datu. Tjeshtë ma e sigur qëfar... Për shumë kur vërë, dyshime, qëfar shë dhe një pikë të zezë? Në rrath të parë, vezat duhet të kontrolu. Kur është e freskë, dhe me thënë, dhe formën e ka... Nuk e ka të prishme. Edhe... Që të jetë e sigurt, vezat duhet jetë e freskët, e mirë. Edhe me ngjyrë. Ka tipat të ndryshme vezësh, sepse varë dhe nga ushqimi që pula hanë. Po, pa tjetër. E mira është veza e verdhë, sepse ka dhe një fashije, se thojnë që hanë, dhe me thanë, pula është ushqyre me misër. Me misër. Edhe verdha vezës... Merë në gjyrën e produkteve që pula hanë. Flitet edhe ke pasta fresë, dhe me thanë, duhet tjetë e verë dhe e verë, sepse ndikon shumë veza gjithashtu të tekë. Katër kokrat e vezës, i hedhim në tasë. I hedhim në tasë dhe vijojmë nga puna. Shqeqerin. Shqeqerin për
unë e kam emisur të thjesht, do me thamë... Me sy. Jo me sy, një gotë, gotat e vogla për shumë. Gotat e vogla, klar. Gotat e vogla, 120 gram që ose... Ne kemi tani, nuk e di, kemi tasa, gota, ja. Tu ka shumë për... Ka shumë tani, por që... E shumë madhe. Êshtë shumë e madhe ajo. Të gjem një tas tjetër. Mund të përdorim këtë si masë. Dhe të bën punë. E bëjmë e këte, okej. Ani me mjetër e thanore, se thamë pak më përpara që qëfar në gjëndet në frigorifer e qëfar në gjëndet në bufe. Po. Fusim dy. Tani, jemi stresuar e shumë duke bërë kekun sa po harojmë fare të flasim për jetën tënde, për punën tënde, për fëmijët e tu. Atëre. Qëfar profesioni ke, Jolan? Unë, kur jetoja në Shqipëri, kam qenë shqitse, ndërmarsë tretare industriale Elbasanit. Po. Dhe më pas je larguar. Pastaj në vitin 92. Kur u privatizua? E privatizova dhe sot e kam dyqanin tim. Po, sa mirë. Edhe tash jetoj në Itali, nga viti 1992, aty kam lindur dy djemt. Punon? Jo. Kam kalu një aksident. Dhe në vitin 2007 fillova, domethënë nuk punoja më dhe fillova aty të përqendrohem familjes. Po. Tek kuzhina. Tek kuzhina. Atëherë, dy pak krip. Pak krip. Atëherë, sheqer. Sheqer. Vez, pak krip. Pak krip, sheqer, vez. I rahi mire mirë, që të tretet sheqerin. Pra është ajo procedura e parë. Do me tha, 4 kopra vez dhe dy misurat kësaj të... Dy kupa sheqer. Kupat të sheqerit. Atëherë, po përdorim këto si masa, pra janë këto kupat, këto po i përdorim për masa. Dy kupa sheqer, 4 kopra vez. Po. Dhe vjoj më tej me të tjerë përbërës që do të përmbaj kjo recet, jemi tek mjeli. Dhe mund të arash me këtë më të duash. Me rasës, kështë t'i qka shumë e mirë. Unë zakonisht përdorë këtë rasin e dorës, edhe frustën, për më përqenë më mirë me të. Se shëqëroj me dorën. Dhe tani do të hedhim përbërësit e tjerë. Vazhdojmë përdorim kupën për masë, kemi qumësht, gjalpin edhe mjelin. Do t'i hedhim një kupësi. Dhe me tha, kjo mund t'i gati 100 mg qëllë. Pa. 100. E përzim. Do t'i jetë shumë mirë. Do t'i hedhim langon e limonit. Dhe në fund fare, do t'i hedhim edhe mjelin. Do t'i hedhim gjalpin. Po. Ja, të ndimojë me gjalpin. Sa gjalp? Gati, sa misura kësa, 100 gram. Në regull. Por gjalpi është tret në mikron dhe ose në ambient. Ose do t'arajm pak më shumë që të shkrijet, mirë është që të mos të kemi të përvëlluar. Jo, jam hum vlerës. Shumë bukur. Tërko që rajmë i gjalpin me masën që kemi me vez, me lëngun e limonit, me sheqer, ne edhe me pak qumësht, unë bëj gati tavën, sepse në fund fare, mjeli du t'japi atët konsistencën e brumit, ke edhe kripën aty, ke edhe fryrësin, si pas dëshirës. Ka koma një sekret. Qëfar sekretit? Mund t'i hedhësh dhe një lu kafe uthull molle. Sepse... Ja, shumë bukur që na i the këto sekrete. Sekretet ja u të regoj shpis. Më pëlqen ideja. Një sekret tjetër është da i që përdorem tek pjesa e frutave, tek molla, që hodhëm pak piper, pak spec të kuq pluhur, le ta themi, edhe pak kanel, edhe lëng limoni. Ja, ndërsa brumi ka atë sekretin e uthullës. Po. Në basi e lymë tavën me mjell edhe me gjallë të bëra. E kjo është një... Ja, kemi këtu. Ja, e bëra. E bëra unë, për gjithë se si e bëjmë prapë. Okej. Kjo është për mos në anjitë. E bëmë dhe këte. Do të presim tani edhe mollët, sepse brumi avash-avash po përfundon. Gati gjysëm kokrë mollë, tashi i marim edhe i fusim në mes të taftës. A, do të ketë edhe brumi vetë mollët. Mirë, ja, të ndimoj pak me rajen që të tretet gjalpi plotësisht. Dhe më pas do të hedhim
miellin për të bërë atë masën e brumit. Tash hedhim mollët. Mm-hmm. Hedhim qumshin e hodhëm. Tani miellin e kam mbetur. Langun e limonit e hodhëm. Fryrësi, pak kryp edhe mielli. Pak. Sa krypën e hodhëm? E hodhë krypën. Mm. E heqim nga këndi. Mm-hmm. Do marr miellin tash. Në fillim do ta setim. Do ta sitim. Po patjetër. Një sekond, këtu kemi miell integral. Integral. Integral do ta përdorim. Integral me 2 kupa dhe me 1 kup zero. Me miell të bardhë. Kjo është një miell që edhe unë atje e përdor në Itali, kjo është një markë shumë e mirë. Mhm. Kjo vjen sidomos vjen nga Bari. Është një markë speciale. Po, që në tregun shqiptar e sjell Teuta. Bukur. Mu bëhet qive që edhe këtu e gjetëm këtë lloj tipi mielli. Ja, të jap këtë për miellin, që ta kesh më të thjeshtë, ja. Po kupën të kemi, si këtë vogla. Të duhet një tjetër e vogël si kjo? Duhet dhe një, se si do mbisë miellin. Do të bësh masën. Masën. Po bëjmë sitjen një herë. E. Tash i sitim miellin. Mhm. Këtë e bajmë për që ta krehim. Po. Miellin, jo se se integrale ka fibra, do me thënë, është një loj mili. Pra nuk është i përpunuar deri unë në fund. Që mos kryon kokrizat aty, edhe thekët ndihmojnë, si do mos kur për bukën dhe për ambërsirat, për biskotat, kjo loj tipi mili integrali është i diçka shumë mirë dhe tretës dhe... është një mill special tretës edhe digjeribile, domethënë. Ka fibra që ndihmon shumë për organizmin. Patjetër. Edhe normalisht duhet ta zëvendësojmë sa më shumë të jetë mundur atë miellin që përdorim gjithmonë, me miell integral, për t'i bërë më të shijshme ëmbëlsirat mund të bëhet edhe ai kombinimi që ju po thoni, me pak miell integral me miellin e zakonshëm. Bukur. Nisim të hedhim edhe miellin tek tasi. Dhe më pas do ta shtrojmë tek tava, të bëjmë brumin përfundimtar. Mezi po pres të shijoj kekun që Jolanda do të na servirë sot. Vazhdojmë me kupat me macet që ne kemi, të duhet lug. Çfarë të duhet, Jolanda? Tu nuk mungon asgjë, të gjitha i shikoj komplimenti. Ke para syve. Janë të gjitha veglat dhe gjanët. Do me thanë, në fusim të ashtë kupën e parë. Mhm. Përzirë. Dhe vazhdojmë me përzirje. Fusim dhe kupën e dytë. Mhm. Gjithmonë avash, avash. Që mos kryohën ato... Kokrizat. Që topa, kokrizat. Ta tresim mirë brumen. Dy. Dhe tre. Do me thanë është pisura tre. Mhm. Me dy. Dy sheqer dhe tre miell. Dhe tre miell. Ndërkohë që kemi hedhur 4 vezë. Po. Do t'jetë edhe i but ky kek. Tani, mollët do t'i shtrosh edhe në si përfaqe. Dhe me thanë një luk. Edhe soda bukës do të sitet gjithashtu. Po, do t'jetë gati një luk kafe. Ndërko, mjeli normal sa do t'jetë? Mjeli normal sa do t'jetë në shtretin. Do me thanë, do të bësh përzirjen me mjeli integral dhe me mjeli të bardhë. Po. Sa do t'i hedhim nga mielli i bardhë apo e bëm vetëm me miell integral? Jo. Ne nuk e bëjmë me miell tjetër. Tashi e bëm me miell integral. Okej, okay, e bëm vetëm me miell integral. Nëse të doni zonja mund të hidhni një kup miell integral dhe një kup dy kupa integral dhe një kup zero. Shumë bukur. E kemi gati brumin. Okej. Okay. Besoj është i duhuri. Brenda tek brumi kemi hedhur gjithashtu edhe moll të grira. Dhe këtu ka një mënyrë kur neve arrim ta përzim do një delikatesë të veçantë sepse ajri mos ta dali. Jashtë orë, do me thënë, du të shëqyru gjithmonë me një anë. Do me thënë, unë nuk po e rria si që duhet, Jo, do me thënë, këtu u kriju të ashi levitacioni, shikon full të luckat, kjo është, do me thënë, këtu të ashi, se si s'po, do me thënë, limoni me sodën e bukës. Pra duhet delikatesë. Duhet delikatesë dhe vetëm me një drejtim. Po. Mirë. Do më thuar se çfarë ke hedhur brenda përpara se ta shtrojmë tek tava? Do më thanë, këtu kë përgatitse, morëm 4 kokra vezë. Po. Nga 4 kokra vezë morëm 200 gram sheqer,
Nga 200 gram sheqer i përzim i remirit, tresim pak, pastaj vazhdoj e limonit. Marrim langun, marrim 100 gram qumësh dhe gati 10 mg një lugë gjelle lang limoni. Shumë mirë. Ndërkohë që mielli është 2 fishi i sheqerit. Pastaj marrim miellin, miellin e përzim. Me këto përbërës që kemi fut këtu, në fund fare hedhim sodën e bukës, një lukë gjelle, një lukë kafeje, kafeje dhe të vogël, pak kryp. Dhe pak kryp. Të duhet uthulla? Një goçë më duhet. Të duhet. Në fund fare. E të marë uthull tek këndi i Teutës. Uthull, uthull, uthull. Ja, se e gjeta unë usullën. E gjete? Pa. Ja, ja, se e kemi këto. E morëm dhe një lukë. Edhe ja hedhim. Edhe kjo është një usullë shumë e mirë. Ja, hodhëm. Oke. Ta shi e marëm. Pa. Ta shi është për pregatitin, të pregatisin të pjekim. Ta shtëmë? Pa, ja, ku e kemi. Marim. Ndërko që sopën e kemi ndezur në 180 grad. Pa. Dhe kemi fix masën e duhur për tavën. Për ta pjekur. Do të vendosim edhe mollët në sipërfaqe, do të vendosim tani. Besoj? Ta shqipë vendosim në mollave, fetineve të mollës që kemi përpare, kemi përgatitur. Dhe do të vendosim në brëndësi. Ndërkohë që vendosim mollët, Mollët mund t'i vendosni në formë të ndryshme. Po, si të duam ne. Si mas dëshirës juaj. Se dhe aty është bukuria e veçantë kur vendoset forma e mollave. Ndërkohë që djemë të tupët të ndjekin, do vini pak tu, 2 sekonda. Sa të bëjmë një përshëndetje, vetëm njerë i vjen. Hajdeni, hajdeni. Hajde të vendosim kekun e mamit në furë dhe më pas të shiojmë edhe pjatat janë. Djem shumë simpatik. Hajde një këte nga kjo ana tjetër. Sa të mirë. Sa qef është të vish për vizit në për shtëpit e miqve, si që është dhe shtëpia jonë, në shëgjëruar nga dy djemët, këto janë djemët e Jolandës, faleminderit që keni ardhur, dhe besoj që të kaloni bukur sot me ne. Ju nuk keni mikrofon të vënë, kështu që nuk mund të flisni, jeni shumë të bukur, njëri më i mirë se tjetri, suksese në jetë edhe me fatë, kështu themi në nga Shqipëria, Jolanda. Faleminderit. Në furë. Faleminderit, Zona. Vazhdoni na ndiqni. E mbaruam dhe këtë dhe tash është gati për ta futur në furë. E fusim në furë. Është gati për t'u vendosur në pjekje. Jolanda, faleminderit shumë për këtë recetë që na dhe dhe ne me zi presim të shiojmë. So bashkë ndezur 180 gradë, ndërkohë që do të ndjekim... 25 minuta. Oke, do të ndjekim reklamat dhe më pas do të vi Flori me Ambisën nga qyteti i Shkodrës. Na ndiqni. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpin tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.